sot edhe kjo fest me qytetin e Elbasanit. Kemi kolegun Ronaldo Gjoshi i cili na ndjek në këto momente dhe do të na bëj një raportim më të detajuar se çfarë është duke ndodhur dhe cili është programi edhe për pasditën dhe mbrëmjen e sotme. Ronaldo, të përshëndes. Çfarë po ndodh aktualisht në qendër të qytetit Elbasanit? Të përshëndes, në fakt ne kemi hyrë zyrtarisht, le themi, si qyteti i kryeqyteti duhet theksuar i ditës së verës në qytetin Elbasanit, ku aktualisht ka nisur një mega koncert me këngëtar të famshëm dhe me DJ të ndryshëm për të gjithë qytetarët e Elbasanit. Në fakt ka vetëm pak minuta që është ka filluar pra edhe ky koncert ku qytetarë të shumtë kanë të mbushur, duhet theksuar dhe sheshin qendror të qytetit të Elbasanit duke shikuar dhe duke shijuar atë në atmosferën që është organizuar nga ana e Bashkisë së Elbasanit lidhje me ditën e verës. Në fakt Bashkia e Elbasanit ka nisur organizimin por edhe aktivitetet të ndryshme që nga data 10 mars për të mirëpritur ashtu si duhet dhe siç ka traditë qyteti i Elbasanit për të mirëpritur dhe ditën e verës ku ditën e nesme do të ketë një ser aktivitetesh të tjera të ndryshme. Duhet të theksuar se ditën e sotme ka qenë dhe ditën e nesme do të jetë edhe panairi në qytetin e Elbasanit ku qytetarët të ndryshëm do të promovojnë pra ato veshjet artizanale, ballokume të ndryshme të bërë nga shtëpi të ndryshme lidhje me këtë ditë të shënuar. Në fakt njerëzit janë të shumë ditën e sotme, por ne do të pyesim dhe disa intervista po për shkak edhe të zhurmës që krijon kjo muzikë do ta kemi pak të vështirë, po mendimin e operatorit do të bëjmë të mundur dhe intervista të ndryshme me qytetarët të cilët kanë ardhur jo vetëm nga qyteti i Elbasanit, por edhe në vendet e tjera të Shqipërisë për të shijuar dhe për të festuar këto ditën e verës. Ja kemi një zotrin këtu. Zotrin, nga keni ardhur? Jemi live. Nga keni ardhur? Nga Elbasani jemi. Nga Elbasani. Ju pëlqen atmosfera krijuar? Atmosfera koncerte? Për bukurin, për ditë vere, gëzim, aheng, lumturi, kjo është e gjitha. Nesër ku do ta festoni ditën e verës me familjen? Ku do ta festoni? Ku do shkoni? Këtu, në Elbasan, jemi brenda në Elbasan dhe këtu do ha festoj. Ballokumet i keni bërë besoj? Po, patjetër, ballokumet janë para. Keni bërë në shtëpi? Po. Sonja, do të pyesja. Sonja, ju e keni bërë ballokumet? Po prapë erdhë atyre? Një herë para ditë dole unë lash nam. Ha. I keni bërë ballokumet, jemi live. I keni bërë, shumë të mira. Po. Ku do festoni nesër ditën e verës? Këtu, në Elbasan. Në fakt, qytetarët janë të shumë të këtu në sheshin qendror të qytetit Elbasanit, si që hasëm dhe këtë qift i cilët janë në qytetit i Elbasanit dhe i kanë bërë vetë ballokumet për të mirëpritur dhe ditën e verës si që ka traditë dhe qytetit i Elbasanit. Si këto persona, ka dhe shumë qytetarë të tjerë, le themi me qindra që kanë të mbushur pra dhe sheshin kryesor ditën e sotme dhe për të bërë të mundur edhe ardhjen e ditës së verës. Në fakt, pas këtij koncerti ku kanë të ftuar këngëtarë të ndryshëm, do të jetë dhe spektakli i fshikëzjarëve që Bashkia e Elbasanit mundëson çdo ditë, pra çdo vit ku është vigjilet e ditës së verës. Siç e thashë pak më parë, aktualisht është DJ duke performuar për qytetarët e Elbasanit, ku mbas pak minuta do jetë dhe këngëtar. Programi çfarë parashikon për sot dhe për nesër? Programi ditës sotme është pra përfundon me këtë koncertin madhështor me këngëtar të ndryshëm, ndërkohë që programi i ditës së nesërme përmban ku në mëngjes pranë orës të parë të mëngjesit ku Bashkia e Elbasanit e ka programuar në orën 9 do të ketë parada e karnavaleve dhe pastaj në orën 10 do të ketë koncert për fëmijët dhe në orën sërish prapë në orën 10 do të jetë dhe panairi i zejeve, sërish po në orën 11 do jetë dhe festivali i ballokumes, do të ketë dhe një serë aktivitete të tjera ku në orën 11 më pas do të jetë edhe koncerti festiv diell në Elbasan. Pra, janë këto aktivitetet që ka organizuar Bashkia e Elbasanit për të mirëpritur pra dhe ditën e verës.
si që thashe pak më parë, si që duke dhe ka pami që ne po transmitojmë drejt për drejt, qendra le themi i sheshit kryesor është e impushur nga qindra qytetarë të cilet po mirëpresin pra nëntigujt e muzikës dhe këti koceri madhështor, po mirëpresin dhe ditën e verës. Ndërko, Ronaldo, do kemi ndonjë vizitë të kryeministrit Rama nesër, apo nuk është e parashikuar? Çfarë flitet? Ne kemi intervistuar dhe kryetarin e bashkisë në edicionet e kaluara, ku ai na është shprehur se qyteti Elbasanit është mikpritës dhe sofra Elbasanit është përmisht. Pra, nuk ka dhënë dhe një konfirmim në qoftë se do kemi vizitor ditën e nesërmeve, siç është dhe kryeministri. Këtë gjë nuk e ka konfirmuar dhe kryetari, po ai e ka mbyllur këtë duke thënë se qyteti Elbasanit është mikpritës për çdo mik që do vi për të festuar ditën e verës në qytetin e Elbasanit. Mirë, Ronaldo, falënderoj për gjithë këto detaje. Ndjekim edhe pak sekonda, pak komenta atmosferën që na vjen nga sheshi qendror në qytetin Elbasan, ku kemi hyrë zyrtarisht edhe në festimet me rastën e ditës së verës. Ndjekim pak sekonda, pak koment dhe rikthehemi përsëri me lajmet e ditës. E drejtë për drejta që na vinë nga qyteti Elbasanit, ku po festohet për ditën e verës që padyshim pritet të kulmojë edhe ditën e nesërme.